Foku si lëvizje socialiste për integrim, është rinia, dhe në takimi me të rinjtë të Njësisë 5 në Tiranë. Kryetari i kësaj force politike, Petrit Vasili, u shpreh se prioritet në programin e LSI do të jetë punësimi i të rinjve. Pika A e programit tonë, cila do të dëgjohet nga gjithë ju, do të jetë programi i punësimit për të rinjtë. Pasi kryefjala e punës tonë do të jetë të rinjtë. Atje ju do të gjeni një përgjigje të jashtëzakonshme. Për herë të parë ne kemi një program i cili e përgjysmon më një herë papunësinë mes të rinjve, nga 30% në 15%. Ish kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe presidenti i Arshit i Republikës Ilir Meta tha se shanset për të rinjtë e bëjnë të ardhmen e vendit më të mirë. Me gjitha rinia i kërkon këto shanse dhe i meriton, sepse pa një rini të motivuar për të qëndruar në vend, për të arsimuar më mirë këtu, për përvetësuar dijet më të fundit dhe ikosisht për të parë të ardhmen këtu, ne nuk mund të kemi një Shqipëri me të ardhmen. Në takim mori pjesë edhe ministra e integrimit Klajda Gjosha, e cila u shpreh se tashmë ka ardhur koha që të rinjtë të flasin me zërin e tyre në parlament.